Samo da li bi ja bija, oš Kosova, oš Bija. Partia për veprim demokratik fton antarët dhe simpatizantët në tubimin për mbyllës të fushatës zgjedhore. Të enjtën, më 3 maj, duke filluar në ora 12 në palestrën sportive në Bujanoc. Mysafir special, Ermal Fejzullahu dhe Malsori. Para përgatitja fitores së madhe të PVD-s. Në mbyllje të fushatës, të enjtën me PVD-n dëshmojmë se këtu jemi me të vetmën rrugë për Bujanocin.